Miratimi i nen për nen i buxhetit 2025 nuk ka gjetur gjuhën e përbashkët mes mazhorancës socialiste dhe opozitës. Me kartonat kundër gati, socialistët rrëzuan çdo amendament të propozuar nga opozita, përfshi këtu edhe tre për shëndetësinë. Deputetja demokrate Zheni Gjergji kërkoi uljen e fondeve për koncensionin e check-up të Vilmanushit, ndërsa tha se duhet shtuar numri i barnave të rimbursueshme, e rritja e fondit të spitalit onkologjik. Por natyrisht, për jetën dhe shëndetin e qytetarëve shqiptar nuk mund të negociohet për të ulur shpenzimet nga një krah dhe për të rritur ato për PPP-t në shëndetësi. Do të mjaftonte që ju ti ulnit shpenzimet për Vilmanushin, oligarkën Edi Ramës, që merr rreth 8 deri 9 milion euro për ekzaminimet pa kryera dhe t'ia shtonin atë spitalit onkologjik. Për ministrën e shëndetësisë, kërkesat e opozitës janë populizëm politik dhe si pasaj, qeveria ka prioritete. Është të marrësh dhe të blesh një pajisje, pastaj vazhdon diskutimi e morët pajisjen e lat aty, pajisja s'po funksionon. Jo, nuk bëhet kështu. Duhen vendosur prioritete, duhet ka asnjë lloj interesi tani këtë diskutim doni ta bëni, vazhdoni bëjeni. Un po them të bëjmë punë që kanë sens, kanë logjikë dhe mos fisni nga vendi. Kot për populizëm. Ta përfundoj ministra, ju lutem. Kreu i grupit parlamentar të Partisë Demokratike Gazmend Bardhi dhe se qeveria nuk miraton amendamentet në shëndetësi dhe pensionistët pasi vijon të abuzoj me taksat. Dhe sot rini me kokën ulur, sepse nuk ju lejnë Edi Rama t'i mbani premtimin që i kini dhënë të nderuar koleg të mazhorancës pensionistëve në tre palë fushate. Sepse dhe ju e dini që nuk ka lek për pensionistët sa ko i vjedhin këta që janë ulur për balë jush në kabinetin qeveritar, lekët e shtetarëve. Zëvendës kryeministrja Belinda Balluku bëri krahasimin mes qeverisë aktuale dhe Partisë Demokratike, duke përmendur fitimet që do të kenë qytetarët nga buxheti 2025. Gjente lekët e pensionistëve me shitjen e hoteleve. Kështu që kur të dilni këtu dhe të flisni, ju nuk mund të flisni sikur jeni një forcë e re, sikur ju jeni shpresa e ardhmes, sikur tani ka zbritur në tokë i dërguari për të zgjidhur problemet e këtij vendi. Ju jeni ata që e keni pasur 8 vite në dorë për të ndryshuar, për të reformuar pensionet dhe nuk e bët kur, dhe erdi Edi Rama, erdi Partia Socialiste dhe e bët. Në seancë plenare, u rrëzuan edhe amendamentet e tjera për minimumin jetik, pezullimin e gjithë kontratave koncensionare me partneritete publik-private apo rritjen e pensioneve. Ju lutem votoni.